Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Me 10 role në film dhe teatr mbajnë emrin e Bujar Asqeriut. Edhe pse Bujari është aktor i madh, jeta e tij nuk ka qenë gjithmonë e lehtë. Nëna ju nda nga jeta kur ishte 13 vjeç, ndërsa babai kur Bujari ishte në shkollë të lartë. Nuk kaloi shumë kohë dhe aktori u njomi Irenën, bashkëshorten e tij, e cila u bë dhe mbështetja më e madhe. Dhe jo vetëm kaq, Irena u kujdes edhe për motrat dhe vëllain e Bujarit, që ishin më të vegjël se ai. Irena tregon se është ndjerë krenare gjithmonë për arritjet e Bujarit, por ndonjëherë edhe inferiore. Ajo tregon: Bujari po ecte shumë mirë, po merrte role certifikata nderi, kurse unë të parën dhe të fundit e kisha marrë në klasën e parë. Shkova një ditë në punë dhe i tha shefes: do më jepni një flet nderi, se burri im po merr vazhdimisht e unë jo. Patjetër, më tha ajo, dhe të nesërmen i mblodhi të gjithë dhe më dha fletën e nderit bashkë me një silolap zdhurat. Shkova në shtëpi gjithë qef, e vura tek televizori dhe sa hyri Bujari në shtëpi, e pa, por duke më njohur mirë, më tha: ta dham vet apo ja kërkove? Ma dhani, thash. S'ka mundësi, më tha, sepse mësuesve ja japin vetëm kur ndërrojnë jetë. Por Irena thot se ka pasur momente që është bërë dhe shumë xheloze për Bujarin, sidomos kur ai kishte partnere në film, aktoren Eva Alikaj. Irena tregon: kur mbaruan xhirimet, Bujari kishte bërë një foto tek stoli me Evën dhe shoqen e saj. Foton e solli në shtëpi. Unë u bëra shumë xheloze, se kishte dalë bukur në fakt, ama xhelozin e shpreha në mënyrë shumë të sofistikuar. E vura foton e tyre tek televizori dhe ngjitur me foton, vura dhe foton e dy djemve tan, si për t'i kujtuar Bujarit që ai kishte dy fëmijë. Bujari, sa po erdi në shtëpi, e vuri re, ma lexon të mëndjen dhe më tha: Irena, shumë bukur miza skenat. Nuk mund të afshia do gjelozin, por gjithsesi, mesajin që desha, ja dhash me shumë delikates. Ndo njëherë, edhe gjelozia është pjesë e dashuris, por e rëndësishme është gjëra të thuhen me takt. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.